Përshëndetje të gjithëve nga unë Dori dhe Juli. Përshëndetje. Pasi shpjeguam diferencialin, folëm për turbon dhe për kompresorin. Supozojmë që i kemi montuar në makinë atë, e kemi rritur fuqinë e makinës. Dhe tashi problemi tjetër që na del është freksioni. Dhe ne do flasim sot për freksionin, sepse kjo fuqi duhet transmetuar nga motori në kamion. Kemi një volan, kemi një disk këtu brenda, kemi edhe stëti diskun. Flasim sot për freksionin dhe mendoj një ditë tjetër për kamionet automatike dhe hidrogjuntën e famshme. Freksionin e kamionet automatike. Po. Tashi unë them ta hapim këtë dhe t'ja shpjegojmë një nga një. Hajde pra, ta hapim. Ta hap. Në fakt ne kemi hapur dy bullona kemi lënë vetëm. Dhe atëherë. Mos do laptopin çik. Do kaça shpatën. Do kaça shpatën. Mbyrë speci disku. Mbyrë speci disku një lë. Tu kemi diskun. Tu kemi dhe një volant. Volant. Volanti montohet me këto bullona këtu, ke kollodogu. Volanti, njëri nga funksionet që ka volanti, është që ka këtë ingranajin e dhëmbëzuar, që vjen pinioni motorinës dhe e gjiron volantin për të ndezur makinën. Një arsye tjetër pse na duhet volanti dhe pse është i qikiron, është që të mbaj inercin, kryon një inerci dhe mban inercin e motorit, do të shpjegojmë një emision tjetër, do merremi vetëm me volantin. Një gjë tjetër është që gjirot dhe fuqia që del nga motori, disku i freksionit, që vehet këtu, jo kështu, vehet kështu, duhet ta transmetoj ke speci disku. Në përmjet speci disku, shkon po. E kambjo. Tani, që ne të ndrojmë marshat, duhet që gjirot e motorit nga kambjo një moment të ketë ndërprerje, që ne të kemi mundësi të vejmë nga marshi i parë, marshi në dytë dhe më radhë. Dhe për këtë punë, sa herë ndrojmë marsh, ne shkelim infeksionin. Ka dhe ca që e bëjmë shumë me vesh, po... Jo gjithmonë, mund t'ja dalësh me vesh. Disku i freksionit, rikëtu. Dhe speci disku ka detyrë që ta shtrëngoj këtë freksionin dhe ta bëj një trup, volantin, freksionin dhe speci diskun. Ingrenazhi e dëmbëzuar këtu, këtu nga disku dalin gjirot për në kamion. Që kjo të transmitoj gjirot e kësajt, duhet jetë shtrënguar këtu. Dhe detyra për të shtrënguar është speci disku. Do thoni ju si. Speci disku montohet me bullona ke volantin këtu, ka dhe këto fermo i quajmë ne fiksusa që futen këtu. Dhe volanti gjiron bashkë me speci disku në të njëjtën kohë. Ndërkohë disku rri këtu. Gjiron kështu. Në këtë momentin që gjiron kështu, tregon që freksionin ne e kemi të shtypur. Në momentin që kjo nuk gjiron më, është kur ne kemi lënë pedal në freksionin të lirë. Kemi bërë një shpikje. Shpikje, nuk është një shpikje madhe, është kjo. Më shumë për demonstrim. Nuk e dini si ta shpjegoni ndryshe freksionin në fakt. Kemi marrë një kushinet që nuk është kushinet e këtit freksioni, por e kemi marrë për ta vënë këtu. Do mundohemi të bëjmë pompën e freksionit, punën që bëjmë pompa e freksionit për ta shtyjë susta dhe speci disku që ta liroj dhe ta shtrëngoj volantin, do ta bëjmë këtë. Do mundohemi të paktën nëse nuk vrasim vetë. Po, kjo këtu odori bie që lëviz. Kjo si përfaqja e speci diskut, në moment që shtypet. Në momentin që shtypet pompa e freksionit shtyn furçellën dhe furçella shtyn këto gishta këtu, gishtat i quajmë, sustat. Sustat. Në fakt, shtyn kjo sipërfaqja këtu, hecën mbrapa dhe bën që disku të lirohet. Një disk saj dhe volantët të lirohet. Po. Që ti të kesh mundësi që të ndrosh marshë. Do ta provoj mirë? Po, hajde, provoj. Tashi, pasi e montum të këtu, po ta shohësh kjo diferenca këtu ujë, tregon që freksioni është i ngjeshur dhe po ta shohësh, freksioni është shumë e vështirë ta lëvizësh nga këtu. Po ta shohësh? Nuk e rrotullon dot. Nuk e rrotullon dot më këtë kështu. Sepse është shtrënguar. Kjo ka përshtypje diku ke 400. Ky është një volant freksion BMW-je. BMW-ja jote është apo? Jo, seria 5. Motor 2.5, 525 i. Duhet të jetë diku ke 400 Nm. Meter forcë të lutur. Po.
Hajde, unë po rezikoj durët. Te shtrëngoa. Zbor, obi për i dorë më pak. E i gjithë më shumë, i gjithë më pak. Të gjithë, po se provohoni një shpi. Shtypëm të sustat. Pjata e specidiskut. Unë ngrejt lartë. Dhe po ta shofim, disku i freksionit. Po ta levizër, pëse gjatë gjurma që disku rotullohet. Po. Disku levizë të specidisku është i lirë. Kështu që kjo funksionoj, Julio. E shtypëm po mbre freksionit, freksionit të ashtë i lirë. Në momentin që specidisku të rishet mbrap, gjirat e motorit nuk transmitohen në kamion. Në më dhenë, disku nga volanti punojnë si dy gjirat ndryshme, duke e padhe me këtë levizin që kjo bën kështu. Në momentin që ne heqim këmbë nga pedali freksionit, ndodh kjo. Që forca e sustave? Forca e sustave e ka shtrënguar speci diskun me volantin, duke pasur diskun në mes. Dhe kjo u shtrëngua nuk lëviz më. Tash unë them ta hapim lul dhe të shpjegojmë. Po lirimi kësaj, ka në i mënyrë për shumë mështë aprish kur ndron freksionin? Nga i qiket gjitha. Nga i qiket gjitha. Atere kemi liruar speci diskun, do i qik lev kjo që të dali nga këto susët. Dhe jemi me speci diskun, diskun dhe volantin prapë. Ka freksione që këtë bucelin këtu, në bucelin lidhur me ferrotën, e kanë dy trupat ndryshëm, që janë me susta jullë. Kjo është për arsye që mos ketë kolpo të transmitimit të momentit rrotullues, nga volanti ke këtu. Momentin e partë ketë një farë gjoko, të ketë i humbje të vogël. Dersa ta kopjohet. Kjo është, dersa ta kopjohet. Kjo është, është mirë për komoditetin në... Për makinat e qytetit, për... Po, për makina që qarkullojnë në trafik, mos ketë ato goditjet sa erë që kele shfeksionin. Ka raste që është dhe volanti me susta. Ke rasti jonë për shumëm është volanti me susta? Ke rasti jonë është volanti me susta dhe diskun e kemi pas susta. Ka raste që varet nga prodhuesi i makinës dhe qëllimi për çfarë është bërë. Ka bucelën, ka dhe pjesën e ferrotës. Që është e kapur ferrota, është e kapur me perçina. Sa më e madhe të jetë sipërfaqja e kësaj, një, dhe sa më të fortë të jetë këto susta që shtrëngojnë, aq më shumë ka mundësi që ky freksion të transmetoj tork pa u prishur. Po, përballoj më shumë stres. Përballoj më shumë stres. Tashi, ka raste për shumë freksiona sportiv i vi me ferrota bakri. Kjo është ferrot si ajo ferrota e zakonshme. Ferrota e bakrit kurve nuk është sepse ajo ka koeficient fërkimi më të lartë me këtë. Ferrota e bakrit, bakër që është alias bakër bronz, ajo vetu për arsye që kur kjo slidon, slidimi është rëshket kjo midis kësaj dhe kësaj, krijon nxehtësi. Kjo lloj ferrote atë një nxehtësi shumë të madhe nuk e duron. Dhe ferrota e bakrit me bronz është për të duruar më shumë nxehtësi. Po jo sepse ka grip ose fërkim më të mirë me këto. Kjo ka fërkim më të mirë. Megjithatë, ajo është bërë thjesht që duroj dhunën për duroj dhunën. Për shembull, me këtë freksion, nëse ti do ta dhunoje freksionin sistematikisht, në momentin që freksioni nxehet, të është prishur kjo ferrota dhe ky freksioni nuk bën më. Pa. Nuk bën më. Do të slidoj dhe ti nuk do ta mbarosh kompeticionin që ke garë. Edhe fuqin nuk do arrit ta transmetoj më vonë. Gjithë fuqinë e motorit në goma. Po. Kurse ai freksioni me bakët arrin që të nxehet, në momentin që ai nxehet, ti e heq pak këmbën nga gazi, nuk e dhunon shumë, ai ftohet dhe vazhdon përsëri, ndan freksionin njësoj dhe transmeton. Freksioni me bakër ul në automobilizëm nuk përdoret. Domethënë freksioni me bakër, për shkak nga eksperjenca ime, përdoret ke traktorat, ke mjetet e blinduara, ke mjetet që janë shumë të rënda dhe që nuk lëvizin shpesh. Domethënë që lëvizin pak në trafik. Nuk është fare komod që të përdorosh një freksion me bakër, ka shumë dridhje, që ta shtrëngosh më fort duhet një speci disk shumë më me që të ketë sustat më forta, kur ke speci diskun kështu të forcohet pedali freksionit. Domethënë, është vetëm për kompeticione ose për agregat bujqësie, për mjete të rënda. Tashi, nuk është fare komod që qarkullosh me një freksion bakri, madje kur prishet freksionin bakri, nuk ka jetë gjatësinë e këtij, në freksionin thjesht, madje kur prishet një freksion bakri nuk prishet vetëm disku, edhe speci disku, prishet dhe volanti. Nga fërkimi i tepër, nga gjitha nxehtësi që është materiali i tillë që le viza dhe në volant, le edhe në speci disk. Tashi,
Nëse kiti freksionit shitet disk specidisk kushinet, kështu quhet një kit freksionit, ku shitet disku, specidisku dhe kushineta dhe volanti nuk ndrohet shumë rrallë, domethënë nëse ti e ke lënë freksionin që freksioni ta harxhoj komplet të ferrotën që ka dhe takoj perçinat, metal me metal që ta kaprish sipërfaqen. Ta kaprish sipërfaqen e volantit, atëherë ndrohet volanti ose kur ka prish sustat. Ky është më i thjeshtë, është më i përdorshmi në automobilizëm. Mirë, po ka edhe freksione që janë me dy disje freksion. Me dy. Po, ka freksione modele të ndryshme që mund të na duhen disa emisione për të shpjeguar të gjitha. Unë për këtë freksionin e thjeshtë do të thoja kaq dhe me turbon dhe me kompresorin që i vunim, na duhet një freksion aftermarket, na duhet një freksion i mirë ose i bër vet, se jo gjithmonë aftermarket është më i miri. Ndonjëherë duhet ta prodhosh edhe vet. Dhe këtë, do të thoja që te volanti ka shumë makina, jo të gjitha, po ka shumë makina që ingranazhin që përdoret për pinion, për ndezjen, e kanë dhe për sensorin e fazës. Po, për të parë fazën. Për të parë sensorin e fazës, për sa gjiro ka motori që... Pa. Sustat e kjo është që ti të kesh komoditet në ndrimin e marshave dhe mos të ketë goditje. Po, tek makina jote ty të duhet ajo goditja, se ti ke një, po bën një makinë drifti. Për mendimin tim, do ishte më mirë një volant pas susta, monomas që quhet, jo bimas, edhe disku të jetë monomas si tillë. Pas susta dhe disku. Pas susta, për atë punë që, për atë përdorim që ti do ta përdorësh makinën tënde. Tash, për përdorime të tjera varet nga modeli i motosport që ti duhet bësh, që si duhet të jetë volanti, disku, specidisku dhe kushineta. Për shembull, ka makina që nëse ti do ta përdorësh për një qëllim të caktuar, të duhet një volant më i lehtë. Për shkak ka volante aftermarket që janë alumini që është më i lehtë. E kupton. Për ca kompeticione të tjera ka volant që është më i rëndë, që duhet më i rëndë se sa origjinali. Kështu që varet për përdorimin që duhet bësh. Ne e pyetje mo? Pyetjet e dim, ke komente pyetje? Ne gjë që ne mos se se kena shpjeguar ose që mund të jetë më e detajuar se s'mundi shpjegosh të gjitha. Këtu. Atëherë, ky freksion na ndodhi, këtë shpjeguam, munduam ta shpjegojmë të jemi sa më të qartë. Nëse keni pyetje, subscribe, like, ke butonin poshtë, komentin. Ky përgjigjemi në pyetje tjetër. Falenderojmë Nacho Tracing dhe Dorin, gjithashtu dhe Liquid Molin që bëri të mundur episodin. Falenderojmë dhe profesorin që na bëri të mundur ambientin e klasës. Profe, faleminderit. Qifemi në episodin e radhës. Mirupafshim. Liqui Moly Albania është distributori zyrtar për Shqipërinë i vajrave dhe aditivëve të markës prestigjioze gjermane. Liqui Moly Albania mund ta gjeni në Instagram dhe Facebook, gjithashtu dhe linku në përshkrimin e kësaj videoje. Ata gjithmonë do ju përgjigjen pyetjeve tuaja dhe janë të gatshëm për t'ju ndihmuar.